Selia është një dhe vetëm një, selia e demokratëve është ajo që ndodhet aty. Kur do shkoni? Kur do shkoni? Dhe do shkojmë absolutisht në momentin më të parë që do vendosim. Ajo është seli, nuk është seli e pengjeve, nuk është seli e rrethuar me blindat dhe bandat e Edi Rams. Edi Rams i them hiq dorë nga çdo lloj përpjekje për t'i garantuar mbijetesë pengut tënd, sepse në mënyrë absolute, hoqja apo shoqe dorë, ky revolucion do të kthehet tek ti Edi Rama. Do të ketë rezistencë nga Zoti Basha. Po lerat pun çfarë rezistencë ku ka revolucioni se çdo do të kush. Mos bëni shaka.